Dashu Ursula. Sot ne ju presim përsëri në Tiranë. Un e kam humbur numërimin e herve kur ju keni ardhur. Me siguri keni ardhur më shumë se të gjithë pararësit tuaj që nga fillimi i këtij shekulli. Dhe sot është një konferencë shtypi shumë e veçantë, sepse e di shumë mirë përpara se sa t'ju dëgjoj që sot ju nuk do ta përsërisni fjalin me të cilën keni mbyllur të gjitha konferencat e më pashme të shtypit. Ne duam të fillojmë me Shqiprin negociatat për antarësim. Sot kjo fjali i përket historis, sepse sot keni ardhur në Shqipri pasi tani më Shqipria është ullur në tryezën e negociatave për antarësim dhe ka hapur grup kapitullin e parë të themeloreve, duke hyrë në një fazë të re. Në fazën kur të vini për sëri, do duhet të ambyllë një konferencë e shtypit, duke thënë, ne duam antarësimin e Shqipërisë në bashkimin e Europian. Ne jemi shumë vendosur që t'ja dalim edhe në këtë, dhe si që e dini, skuadra jonë e negociatave ka treguar në Bruxelles që është në lartësinë e duhur për të përballur edhe me këtë sfidë të re. Ne e dim që është një sfidë që nuk shkon duke u bërë më e lehtë, shkon duke u bërë më e vështirë, sepse tani më bëhet fjalë për një sërë detyrash, dhe nuk po them sa janë, që të mos tronditet askush që nuk e di procesin në brëndësinë vetë, po janë mira, dhe janë detyra të cilat duhet të përkthehen në ligje, në akte në ligjore, por edhe në prova të zbatimit të tyre. Nga ana tjetër, është një vizit e veçantë kjo edhe për faktin që sot, pas kësaj konference, ne së bashku do të përshëndesim studentët dhe pedagogët e kolegjit të Europës në Tiranë. Nga ana tjetër, jam këtu bashkë me ju edhe për të konfirmuar dhe afirmuar të gjitha ato të cilat Shqipëria i ka demonstruar në këtë rrugë të përbashkët, në aspektin e të qëndruarit krah për krah me Bashkimin Evropian, e linjëzuar 100% me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, e përfshirë pa kursim në të gjitha proceset dhe në të gjitha ato që janë vlera, po edhe sfida që na bashkojnë. Dhe e gjithë kjo qasje e Shqipërisë vetëm do të forcohet dhe do të konsolidohet në vijim, duke dëshmuar jo vetëm aftësi për realizimin e të gjitha detyrave që kanë të bëjnë me antarësimin, por edhe qëndrueshmëri në aspektin e afirmimit të gjitha parimeve, vlerave
që bashkojnë këtë komunitet vëndesh dhe popujsh të Europës. Nuk dua të zgjatem më shumë, sepse e bindur që pas çeljes zyrtarisht të negociatave dhe në momentin kur fillon turi juaj në Ballkanin Perëndimor, ka shumë më tepër interes se çfarë do të thoni ju, se sa çfarë pun të më. Por unë dua ta mbyll me një falënderim. Një falënderim shumë të ndjerë dhe shumë të posaçëm, sepse pa vendosmërinë tuaj, pa mbështetjen e pakursyer të Komisionit Evropian, pa bashkëpunimin e përditshëm me misionin e Komisionit Evropian në Tiranë, pa ndërveprimin e vazhdueshëm me të gjitha ata në Bruksel që janë të lidhur me këtë punë, kjo ditë nuk do kishte ardhur. Ne e dim shumë mirë se sa shumë vështirësi është dashur, ka përcehen, dhe se sa vështirë ka qenë politikisht për ta kthyer edhe njëherë Bashkimin Evropian me syt nga Ballkani Perëndimor, por jo thjesht për të përsëritur që një ditë ne do jemi bashkë, po dhe për ta afruar atë ditë më shumë. Kështu që shumë faleminderit edhe në emër të gjithë atyre që kam privilegjin të përfaqësoj, të gjithë shqiptarëve, sepse ne shqiptarët jemi të ndarë në pothuajse çdo gjë. Ne shqiptarët jemi në gjendje të bëjmë debat edhe për ngjyrën e murit atje, edhe për orën sa është sot. Madje në një moment caktuar pasionalisht ne mund të bëjmë debat edhe për sa është data sot. Por ka një gjë për cilën shqiptarët nuk kanë asnjë debat, që vendi ynë, vendi Shqipërisë, është në Bashkimin Evropian, dhe që ardhmja e fëmijëve tanë duhet të ndërtohet në Bashkimin Evropian, dhe që nëse ka një mision të përbashkët kombëtar të gjithë shoqërisë, të gjitha partive politike, të gjitha forcave aktive në shoqëri, është që të kontribojnë që kjo gjë të ndodhë së më shpejt. Pra, mirë se erdhët në vendin më pro-BE-s në Europë. Edhe brenda në BE, edhe jashtë BE-s. Ky është vendi. Fanatikët e Bashkimit Evropian janë në Shqipëri. Dhe këtë nuk e them unë, e thot barometri Evropian.